Peshorja. Peshorja tani jep përparësi ndjenjave dhe përqendrohet në çështje personale dhe ndërpersonale, domethënë gjatë këtij muaji. Gjatë muaj që shkoj, vutres se u angazhuat me çështje emocionale, duke përfshirë partner e pjesëtar të familjes tuaj, fat fjalë ndoshta që ishin të rënda, ndoshta disa gjëra dhe u datë edhe fund, përfundimisht mendoni ju. Pra, u përqendruat në ato çka ju lënduan më tepër dhe u munduat që të racionalizoni, të themi pak, atë dhimbjen tuaj apo idet që kishit në lidhje me këto çështje, pra të rëndësishme. Tani nga data 3 me 14 të këtij muaji, me një vendime në bazë të reflektimeve që keni bërë mbi çështjet që sapo thash, pra jeni më të gatshëm ama të jepi mundësi të dyta përmes bisedave që do të bëni dhe që do të jenë me të vërtetë nuk e di, domethënë do ndihmojnë goxha të ndjeni mirë, pra do sqaroni disa gjëra dhe do ndjeni mirë më pas. Tani le datës 16, kjo datë favorizon së tepërmi punën në grup dhe nga data 18 me 20, kujdeseni më tepër për aktivitetin tuaj fizik, për ushqyerjen, për mënyrën se si jetoni, pra përmirësoni përditshmërinë tuaj në vija të përgjithshme.